përtej aktit tuaj të pezullimit, të zotit Berisha në grupë elementar, kundërshtarët tuaj në foltore, por edhe më tej se kaq, ngrenë dy pretendime kryesore për ju. Që ju, për në këto 8 vite që jeni në opozit, njihni vetëm humbje, dhe se nuk keni një kandidat fitues për ballë kryeministrit Rama. Gjithashtu, dhe se ju i merrni vendimet vetë dhe nuk i konsultoni ato me forumet e Partisë Demokratike. Nga ky këndvështrim, sa ka ndikuar Zoti Berisha në vendimet e mëdha që keni marrë ju në opozit, duke përfshirë djegjen e mandateve, bojkotin e zgjedhjeve lokale të vitit 2019, marrëveshjen e 5 qeshorit që Partia Demokratike u rifut në sistem, a ka ekzistuar në fakt një dualizëm mes jush dhe Zotit Berisha në drejtimin e PD-s, dhe sa ka ndikuar ai në këto vendime, nëse ky dualizëm ka ekzistuar? Pikë së pari, dua ta them qartë, sepse është një fakt i ditur publikisht, që unë jam i pari dhe i vetmi kandidat që ka mundur Edi Ramën në gartë drejt për drejt për bashkinë e Tiranës. Nuk e kam thënë qecin e fitores, deri më sot, por tani është momenti ta them. Ka qenë vendimi për të përjashtuar Sali Berishën nga fushata për Tiranën. Gjatë këtyre viteve, ekspert dhe kompani të specializuara të fushatave elektorale, në bazë të studimeve tyre, kanë rekomanduar vazhdimisht mos kandidimin e Sali Berishës në raport me interesat elektorale të Partisë Demokratike. Kjo ka të bëjë edhe me faktin se gjerësisht perceptohej një dualizëm në Partinë Demokratike. Protagonizmi i Sali Berishës merrte trajtat nga ana e perceptimit publik të një dualizmi në vendimarrjen e Partisë Demokratike. Sigurisht kam dhe unë përgjegjësitë e mia. Ai duhet ishte larguar vetë, duhet të kishte lënë Partinë Demokratike kryetarin e zgjedhur të hapnin rrugën e re që hap çdo parti në opozit, por dhe unë kam përgjegjësitë e mia në lejimin e këtij dualizmi. Për vendimet që janë marrë, mund t'ju them fare qartë, dhe këto janë të arkivuara dhe mund të nxjerrin nga çdo arkiv mediatik dhe të Partisë Demokratike, që janë vendime të konsultuara me të gjitha forumet e Partisë Demokratike dhe në rastin e vendimeve që ju përmendët, vendime të kërkuara me ngulm nga Sali Berisha.